Në edicionin e 4 të Big Brother VIP Albania, tensionet mes banorëve janë rritur pas akuzave të bëra nga Gabani ndaj dyshes Gjesti dhe Egli. Gabani pretendoi se ata kanë pasur marrëdhënie intime brenda shtëpisë, çka shkaktoi reagime të forta. Egli mohoi kategorikisht këto akuza, duke deklaruar se edhe nëse do të kishte ndodhur, i lumë dhe kjo gjë do të ishte me personin që ajo dashuron. Në vijim, Egli ju drejtua banorëve të tjerë me tone të ashpra, duke i quajtur të virgjër dhe duke i sfiduar për mungesë guximi. Pas këtij incidenti, Gabani u përjashtua nga shtëpia për shkak të sjelljes së tij agresive ndaj Gjestit.